Lindore, gjatë viteve 1945, 1990. Cilat ishin vendet e Evropës Lindore? Vendet e Evropës Lindore ishin Gjermania Lindore, së ndryshe që njihet Republika Demokratike Gjermane, Polonia, Çekoslovakia dhe Hungaria. Kemi thënë që në këto vende, pas luftës së dytë botërore, u rrit ndikimi i Bashkimit Sovjetik. Pas luftës së dytë botërore, qeveritë e këtyre vendeve u përpoqën të ndërmarrin një sër masash me karakter demokratik, mirë po me ndërhyrjen e Stalinit përmes ushtrisë sovjetike, këtyre vendeve ju imponua modeli sovjetik i qeverisjes. Cila ishte përmbajtja e modelit sovjetik të qeverisjes që ju imponua këtyre vendeve? Goditje e parë dhe mjaftë e rëndë ju dha sistemit shumëpartiak ose sistemit pluralist që kishte traditë në këto vende. Partia vetëmbëthejse ishte Partia Komuniste. Po ashtu, në këto vende u krye shtetëzimi i plotë i ndërmarrjeve ekzistuese, duke i dhënë fund pronës private dhe iniciativës së lirë. Në të njëjtën kohë në këto vende, krahas zhvillimit të industrisë, u bë edhe kolektivizimi i bujqësisë, kolektivizimi i cili u bë në kundërshtim me vullnetin e fshatarëve. Le të kujtojmë edhe një herë që kujtojmë me shtetëzim kuptojmë kthimin e pronës private në pronë shtetërore, ndërsa me kolektivizim të bujqësisë kuptojmë kthimin e tokës dhe gjitha mjeteve të prodhimit, mjeteve të punës, në pronë shtetërore ose në pronë kolektive, në pronë të përbashkët. Po ashtu edhe në politikën e jashtme, vendet e Evropës Lindore u vunë në ndikimin e plot të Bashkimit Sovjetik. Në vitin 1949, këto shtete u detyruan të nënshkruajnë marrëveshjen për pjesëmarrjen e tyre në KNER, në Këshillin e Ndihmës Ekonomike Reciproke që u thiqej nga Bashkimi Sovjetik. Lind pyetja, a u kundërshtua ndërhyrja sovjetike nga këto vende? Sigurisht që u kundërshtua, vitet 1956-1968 janë vitet të cilat janë shoqëruar me një varg kryengritjesh demokratike në vendet të Evropës Lindore, si në Poloni, Hungari dhe Çekoslovaki. Me ardhjen në pushtet të Hrushovit në Bashkimin Sovjetik, u bën ndryshime të dukshme në politikën e jashtme. Kështu u krijua një farë liberalizmi dhe këtë liberalizëm u përpoqën ta shfrytëzojnë në maksimum edhe popujt e Evropës Lindore, të cilët kërkonin pavarësi më të madhe dhe shqyrtonin nderje dhe mundësinë e shkëputjes nga vartësia e plotë sovjetike. Kështu në vitin 1956 në Poloni, punëtorët zhvilluan një grevë me parullën kryesore Bukë dhe Liri. Për të ndalur ashpërsimin e mëtejmë të situatës, u hoq udhëheqja e vjetër dhe u vendos një udhëheqje e re me në krye Vladislav Gomulka. Ai i dha fund kolektivizimit të bujqësisë dhe lejoi disa sipërmarrje të vogla private. Po ashtu në Hungari, në tetor të vitit 1956, studentët, punëtorët, intelektualët, pronarët e vegjël, oficerët e të tjerë u ngritën në kryengritje, kryengritja e cila filloi në Budapest. Kryengritësit arritën të përmbysin edhe statujen e madhe të Stalinit. Mirë po, kryengritësit hungarez u shtypën me forcën e ushtrisë dhe me forcën e tankeve të Bashkimit Sovjetik. Kështu, kryengritja në Hungari u shtypra me forcën ushtarake të Bashkimit Sovjetik. Në pranverë të vitit 1968 në Çekoslovaki, reformatorët filluan kontrollin mbi qeverinë me synim të gërshetimit të socializmit me demokracinë. Por edhe këtë lëvizje antikomuniste në Çekoslovaki, Bashkimi Sovjetik e shuajti duke e kushtuar Çekoslovakinë me forcën e ushtrisë së tij. Kjo periudhë e kësaj lëvizje në Çekoslovaki njihet ndryshe edhe si pranvera e Pragës. Në fotografitë që janë të paraqitura në slide, janë disa nga kryengritjet që shpërthyen në vendet e Evropës Lindore në vitet 1956-68
kryengritje të cilat u shtypën me forcën ushtarake të Bashkimit Sovjetik. Lëvizjet e viteve 1968 rezultuan me reforma ekonomike në Evropën lindore, por këto reforma nuk arritën ta përmirësojnë gjendjen e përgjithshme të këtyre vendeve. Reformat që ndërmorën në vitet 1956-68, si rezultati kryengritjeve antikomuniste, ishin të pjeshme dhe nuk e tronditën nga themelet regjimin komunist. Këto reforma që ndërmorën nuk arritën ta përmirësojnë gjendjen e përgjithshme në këto vende. Ngjecia ekonomike ishte mjaft e dukshme dhe u shoqërua me papunësi dhe me rritje të borxheve të jashtme. Kjo gjë solli rritjen e paknajsisë ndaj udhëheqjeve partiake shtetërore për këtë gjendje ekonomike, e cila tashmë në vitet 90 kjo paknajsi filloi të shfaqet hapur. Kështu në vitin 1980, punëtorët e ndërtimit të anijeve në Poloni formuan sindikatën e pavarur të njohur si Solidariteti ose Solidarność me në krye Lech Walesën. Përndryshe, kjo njihet edhe si sindikata e parë e pavarur në të gjithë bllokun komunist. Si rezultat i presionit që ushtronte kjo sindikat ndaj qeverisë, qeveria polake u detyrua që në vitin 1989 të organizoj zgjedhje të lira. Në zgjedhjet e këtij viti, Partia Komuniste në Poloni pësoi disfat të rëndë dhe në këtë mënyrë përfundoi periudha e komunizmit në Poloni. Shpërbërja dhe ose shturja e Bashkimit Sovjetik ishte edhe një hap tjetër i rëndësishëm që nxiti në Evropën lindore lëvizje demokratike në vitet e 90-ta. Kështu, në vitin 1989, shpërthyen protesta popullore edhe në Çekoslovaki, udhëheqësit komunistë të cilët nuk e kishin më për krahjen e pushtetit sovjetik, se tashmë Bashkimi Sovjetik kishte filluar procesin e shpërbërjes së tij, u detyruan të japin dorëheqje. Dhënia dorëheqje e udhëheqësve komunistë në Çekoslovaki shënoi edhe atje fundin e regjimit komunist. Shkrimtari dhe veprimtari i njohur për të drejtat e njeriut Václav Havel u lirua nga burgu dhe u zgjodh kryetar i Çekoslovakisë. Në vitin 1990 edhe në Hungari u bën zgjedhje të lira, zgjedhje të cilat i dhan fund regjimit komunist. Protesta antikomuniste pati edhe në Gjermaninë lindore ose të njohur si Republika Demokratike Gjermane. Me 9 nëntor të vitit 1989, qeveria e re gjermane rrëzoi murin e Berlinit. Muri i Berlinit ishte përndryshe edhe një simbol famkeq jo vetëm ndarjes së qytetit Berlinit dhe ndarjes së Gjermanisë, por edhe ndarjes së Evropës në dy bloqe. Një ndikim në shembjen e murit Berlinit pati edhe fjalimi që mbajti presidenti amerikan Ronald Reagan gjatë një vizite në Berlinin perëndimor me 12 qershor të vitit 1987, ku i bëri thirrje udhëheqësit sekretarit të përgjithshëm të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik Mihail Gorbachevit të hap murin e Berlinit. Republika Demokratike Gjermane me shembjen e murit të Berlinit, tashmë pushoi se ekzistuari. Në mars të vitit 1990, Gjermania lindore votoi për bashkimin me Gjermaninë perëndimore dhe me 23 tetor të vitit 1990 të dyja Gjermanitë u bën bashk me kryeqytet Berlinin. Pas këtyre ngjarjeve, pra pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik, pas rënjes së murit të Berlinit, pas rënjes së regjimit komunist në Poloni, Hungari, Çekoslovaki, pra në vendet e lindjes, këto shtete të Evropës lindore bashkë me Rusinë hynë në rrugën e demokratizimit të tyre. Këto janë edhe ngjarje të cilat shënuan edhe fundin e luftës së ftohtë në botë. Në slide kemi të paraqitur një fotografi të shembjes së murit të Berlinit, po ashtu në këtë fotografi është presidenti Ronald Reagan gjatë fjalimit të tij në Berlinin perëndimor në vizitën që mbajti në vitin 1987.
Dhe në këtë fotografi shohim dy pjesët e Gjermanisë, të cilat u bashkuan në mars të vitit 1990. Gjermania Perëndimore, pas bashkimit me Gjermaninë Lindore, bëri të gjitha përpjekjet për integrimin e Gjermanisë Lindore, integrim i cili është arritur në një kohë shumë të shpejtë. Kështu Evropa Lindore hyri në rrugën e procesit të demokratizimit të saj. Faleminderit për vëmendjen.